Sì, claro. Yeah. Hey. Bi artefakt, rapi jam o artefakt. Si shkencë exakte, lish fizike artisakt. Tripin stilin flow, si ki flak, djen kontakt. Orti jot artificial, superficial, na s'kem kontakt. S'kom sukses se dreqet, nuk jar shova filmen në kontrat. E nam film të uera sej, nuk lujloj na kyso shtakt. S'ken në du, po më rrugën kam bo pak. Tu shpesu, mu largu, po alo vulen me gjak temin. Mos ma thuj emnin, nëse së më dan, pëse po gjuësht ti në temin. Dojnë më gjujt posh, fjallë të tua së më tremin. Kurri unë ven i shejt, Jeruzalemi. Ment me mi madhin, dy rrugë rëtanetil. Pandorë se mojtë unin ton me atë menit që keti. Me gjet një dytë si unë, sa cina fundetit. Ti shten veti, sinkro, kontinentiteti. Do më thujnë ke i notë, lëshojmë dhe me fjallë që foli. Do thujnë si nga ke që i ropë të dhe ke dollë. Jash kontroli ka një notë se mediat edhe mosa. Ken kontrol mi tonë me të nesha me ta asa. Unë mon teme e moj gjolin. Kom asistu artista jom regjia për mas gorir. Që ata nuk folin direkt. Më tremen si kur ko gollu ti ndrustia. Lun me ju simulator prej konsolit. Unë bashkoj jetën me artin. Ura e Stambolit. Gati katem kat, mu ka bo palat. Grada qen, ishtu vadjet. Dy mitin gati u hipokrit, un hipokrat. Sokrate, psikopat, sinkon me shmendin. Sinkropat, 24-7. Kortin që kam mirti, një thër që duhet me shkull. Nuk jom ledri, po për rep si kur t'vjetri t'un t'alo vull. Si mund është mushi tigr, zemër në ke pull. Kakarin si e gagarin, thuj ku karin je ull. Si dojmë... Jo, jo, a cappella, bro. A cappella, bro.